Ju përshëndes nga lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Ju njoh me titujt kryesor. Ka nisur në Tiranë samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes. Në hapje të samitit, komisionerja Marta Kos foli pozitivisht për mundësinë e antarësimit të Malit të Zi, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ndërsa në Tiranë ka mesazhe shprehse për antarësimin e disa vendeve të Ballkanit të Bashkimin Evropian, për leadershipin e Serbisë ka lajme as pak të mira. Mediat britanike kanë nxjerrë video që e përfshin presidentin Vučić në safarin e vrasjeve me snajper për qef në Sarajevo. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka në dorë planin amerikan për t'i dhënë fund luftës me Rusinë, por i duhet të heqë dorë nga territoret në Donbas, ndërsa garanci ka që do trajtohet si vend antar i NATO-s. Do të njehemi tani me zhvillimet kryesore të kësaj mesdite. Ka nisur në Tiranë samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes. Në hapje të samitit, komisionerja Marta Kos foli pozitivisht për mundësinë e antarësimit të Malit të Zi, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ne do të lidhemi në këto momente me gazetarin ton Muhamet Veliu, i cili po e ndjek këtë samit. Muhamet, përshëndes. Na tregot lutem se kush po merr pjesë në samit dhe cili është qëllimi i tij. Doris, mirëdita. Ky është një samit i rëndësishëm pasi po diskutohet për atë që Bashkimi Evropian e ka quajtur plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor përmes një suporti prej 6 miliardë dollarësh, të cilat vendet e Ballkanit Perëndimor i përfitojnë vetëm nëse arrin të bëjnë reformat. Në këtë samit marrin pjesë të gjithë udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor dhe komisionerja për zgjerim me Bashkimin Evropian Marta Kos, e cila për hir të vërtetës nuk është as pak e tepër të thuhet, është kthyer në një mbështetje të jashtëzakonshme të integrimeve dhe antarësimit të vendeve të reja në Unionin Evropian. Menjëherë, pas fjalës hapse nga kryeministri Edi Rama dhe komisionerja Marta Kos, ky samit është duke vijuar ende duke diskutuar në 2 panele, ku paneli i parë ka të bëjë me formimin e nismave të reja dhe përfitimeve për qytetarë dhe bizneset, ndërsa biznesi i dytë është përmbushja angazhimeve të përbashkëta dhe rezultatet janë arritur deri më tani. Supozohet që rreth orës 11:35 minuta të niste një konferencë për shtyp mes kryeministrit Edi Rama dhe komisioneres Marta Kos, që nuk ka nisur ende dhe pritet të zhvillohet nga momenti në moment, nga ku do t'i bëhet një përmbledhje të gjithë asaj se çfarë është arritur në këtë samit të sotëm. Mohamet, cilat ishin mesazhet që u dhanë të paktën deri në këto momente? Kryeministri Edi Rama në fillim të fjalës së tij tha se Ballkani Perëndimor nuk kërkon ndere apo nuk kërkon lëmosh, por është duke bërë detyrat që i ka kërkuar Bashkimi Evropian. Ai ka folur me shifra kur tha 414 milion euro tashmë janë të lëvruara për 251 reforma të tjera të cilat janë në vazhdim e sipër. E ndjekim një pjesë nga deklarata e kryeministrit pak më herët. Ballkani Perëndimor po ecën nga rreziku në mundësi. Për vite të tëra jemi quajtur të paqëndrueshëm, paparashikueshëm, shumë të ndërlikuar, por faktet sot tregojnë të kundërtën, po vërtetojmë reforma dhe investime që Ballkani Perëndimor nuk janë pika e dobët e Europës për mundësia e Europës, një tregëri, një krah pune i kualifikuar, një vendodhje strategjike, një rajon që kërkon të rritet me Europën dhe jo në kurrizë të Europës. Ne po lëvizim nga skajet e hartës në qendër të historisë son europiane edhe përmes ekonomisë. Europa nuk është diçka të cilën po e presim. Europa është diçka që po e ndërtojmë. Çdo gjë e diskutuar sot çon tek një vërtet e thjeshtë. Ballkani Perëndimor nuk po kërkon ndere, dhe kjo është diçka që mund të ndihet e mund të dëgjohet në çdo pohime deklarat të udhëheqësve përrethryezës. Askush nuk po kërkon nder. Askush nuk po
thret për të shpërbyer me ëmbëlsira. Gjithkush vjen me krenarin për të ofruar vlerë dhe për të ofruar mund e djers. Falë Zotit, nuk duhet gjak. Ne nuk po lutemi për të hyrë në Bashkimin Evropian, nuk po kërkojmë lëmosh. Po provojmë çdo ditë se jemi gjithmonë më gati. Ne nuk thjesht po flasim, po japim rezultate dhe më lini që ta them në mënyrë më të drejtë për drejtë. Sa i takon pjesës së konvergjencës, në konvergjencën e Ballkanit Perëndimor, Europa bëhet më e fortë. Nëse Ballkani Perëndimor është stagnacion, atëherë Europa bëhet më e dobët. Nuk ka variant të një Europe më të fortë me një rajon të dobët ballkanik në mes të saj. Komisionerja për zgjerim Marta Kos në fjalën e saj i dërgoi një paralajmërim të gjithë udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor, pjesëmarrës në këtë samit në Tiranë, kur tha se në qershor do të kemi skadimin e reformave të papërmbushura e si pasojë vendet e Ballkanit të rrezikojnë të mos marrin 300 milion fonde tashmë të alokuara nga Bashkimi Evropian. Ajo theksoi se kemi mungesë në çurinë e integrimit ekonomik rajonal, me mungesa dhe këto mungesa, tha komisionerja, rrezikojnë aksesin në tregun e Bashkimit Evropian. Ndjeki Marta Kos, çfarë deklaroi nga Tirana pak më parë. Europa nuk mund të jetë e sigurt pa Ballkanin Perëndimor. Ky është një gabim që ne kemi bërë në të shkuarën dhe duhet ta korrigjojmë e ta rregullojmë këtë punë. Dhe prandaj jam shumë e kënaqur që këto takime që ne po bëjmë për planin e rritjes po hapin gjithnjëherë më shumë dyer. Dhe ju shtëpia juaj Europa po ju prat. Ju jeni pjesë e Europës, ne thjesht duhet ta bëjmë këtë gjë edhe në formë institucionale. Shqiptarët, malazezët, për shembull tashmë dhe maqedonësit përfitojnë nga kosto më të ulta për transaksionet falsepas. Pra 62 milion euro që janë kursima nga Maqedonia, po faleminderit. Por objektivi ynë është që të gjithë ju të esni përpara në sinkron. Pra nuk duam që ndonjëri prej jush të mbetet pas, sepse në fund të fundit i gjithë Ballkani Perëndimor i përket Bashkimit Evropian si antar të barabartë dhe theksoj këtu me të drejta të plota, duke njohur kështu faktin që ju do të keni arritur përputhjen e plotë me legjislacionin dhe vlerat e Bashkimit Evropian. Pra në qershor do të kemi nga raundi i dytë i raportimit skadimin e periudhës një vjeçare të pritjes së mëtejshme për reformat e papërmbushura pra. Dhe rrezikojnë thuajse 300 milion euro të destinuara për vendet tuaja. Këto janë fonde nga të cilat duhet përfitojnë qytetarët tuaj, me të cilat mund të ndërtojnë linja tramvaj, rrugë, shkolla, spitale. Prandaj le të diskutojmë sot se si mund të ulëm më tej edhe tarifat e roamingut. Pra le të zhbllokojmë ato projekte që duhen për të përmirësuar infrastrukturën e transportit, inovacionin digjital, mbrojtjen e konsumatorit dhe turizmin. E di që reformat për të cilat ne kemi rënë dakord së bashku nuk janë gjithmonë të lehta, por ato lejojnë përshpejtimin e negociatave të antarësimit në BE dhe përgatisin ekonominë tuaja për tregun e përbashkët me 450 milion banor. Dhe ato hapin mundësi që ju japin më pas qasje në një trajtim të ngjashëm si vendet antare në disa politika të BE-s, si të u tregojnë vendeve antare të BE-s se ju jeni gati për më shumë integrim të thellëuar në BE. Mirëmeti, unë të falenderoj për momentin, për të rilidhur sërish pak më vonë në pritje të konferencës për shtyp për këtë samit. Ky është Top Channel. Ndërsa në Tiranë ka mesazhe shprehëse për antarësimin e disa vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, për leadershipin e Serbisë ka lajme as pak të mira. Mediat britanike kanë nxjerrë video që e përfshin presidentin Vučić në safarin e vrasjeve me snajper për qef në Sarajevo. Daily Telegraph hedhie dyshimin mbi presidentin serb Aleksandar Vučić duke lidhur atë me skandalin që ka shpërthyer ditët e fundit mbi ta ashtu quajturin safari snajperësh në Sarajevo gjatë luftës së Bosnjës, ku të huaj të pasur dyshohet se paguan shuma të mëdha parash për të qelluar mbi civilët. Sipas medias së njohur britanike, Vučić mendohet të ketë qenë i pranishëm në një nga pozicionet ushtarake mbi qytet, nga ku shënjestroheshin banorët gjatë rrethimit famkeq që zgjati nga viti 1992 deri në 1996.
Kjo media pretendon se kanë dalë në dritë videoje që e tregojnë Vučićin më të ri në moshë dhe e vendosin në atë zonë në ato kohë. Pretendimet kundër presidentit serb, të cilat ai veti mohon me forcë, janë ngritur nga gazetari investigativ kroat, Domagoj Marketić. Ai ka paraqitur një ankesë kundër kreut të shtetit serb te prokurorët italian, të cilët tashmë po hetojnë akuzat se italian, rus dhe amerikan morën pjesë në safarin e snajperëve njerëzor gjatë konfliktit. Marketić thotë se ka informuar zyrën e prokurorit publik për të gjitha të dhënat e tij mbi lidhjen e Vučićit me këtë ngjarje. Kam bashkangjitur prova, materiale video, dokumentacion fotografik, video, regjistrime audio dhe dokumentacion mediatik të kohës, thekson ai. Marketić më shon ide se Vučići ishte antar i një njësie para-ushtarake nën kontrollin e Partisë Radikale Serbe gjatë konfliktit në fjalë. Njësia ishte stacionuar në një pozicion lufte në varrezat hebraike në Sarajev, thot gazetari, që shton se varrezat u përdorën si pozicion snajperi nga forcat serbe. Marketić është i bindur se informacionet që ka e vendosin Vučićin në kohën e krimeve dhe këtu i referohet dhe pamjeve video nga 1993, të cilat e tregojnë sipas tij presidentin duke mbajtur një pushkë në dorë. Por mbështetësit e Vučićit i kanë hedhur poshtë pretendimet dhe thonë se objekti në pamje ishte në fakt një tripod kamerash televizive, të cilin ai e mbante sepse punonte aso kohë si gazetar. Vet Vučići është shprehur se objekti në fjalë ishte një çadër. Sanksionet ndaj naftës ruse kanë vendosur në vështirësi presidentin e Serbisë, i cili po luan me dy porta, edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Rusia. Aleksandar Vučić prej kohësh është përpjekur të ruajë një ekuilibër të vështirë mes integrimit evropian dhe aleancës historike të vendit të tij me Rusin, por kjo skemë e presidentit serb tani përballet me një sprovë të vështirë. Deri në 25 nëntor, Beogradi zyrtar duhet të vendosë se çfarë do të bëjë me kompaninë e njohur të naftës së Serbisë, NIS, çka hap dilema të thella energjetike, financiare dhe gjeopolitike, të cilat Serbia nuk mund të shtyjë më. NIS-i ka qenë në masë të madhe në pronësi të Gazprom Neftit të Rusisë që nga viti 2008. Prandaj është vendosur nën sanksionet e SBA-s, të cilat u vunë me arsyetimin se Moskës duhet i ndalohet përdorimi të ardhurave nga energjia për luftën e saj në Ukrainë. Këto sanksione janë shtyrë 8 herë që nga janari i këtij viti, por në fund hynë në fuqi në 9 tetor. Zbatimi i tyre pati pasoja të menjëhershme. Furnizimet me naftë përmes tubacionit JANAF praktikisht janë ndaluar, duke i lënë rafineritë serbe me lëndë të parë vetëm deri në fund të nëntorit. Si furnizuesi i më shumë se 4 të pestave të benzinës dhe naftës në vend, NIS-i ka një pozicion strategjik kyç në sistemin energjetik të Serbisë. Ekspertët paralajmërojnë se mbyllja e rafinerisë do të ketë pasoja katastrofike për ekonominë serbe, përveç faktit që NIS punson gati 14.000 persona dhe kalon 2 miliardë euro në buxhet. Pasojat mund të jenë edhe më të mëdha, sepse ai është në zonën e sanksioneve dytësore, çka nënkupton se do të preken të gjitha kompanitë që bëjnë biznes me të, përfshirë dhe bankat. Sanksionet e presidentit Trump ndaj naftës ruse po ulin ndikimin e Putin në Ballkan. Kjo është analiza që bën Bloomberg, duke parë se çfarë po ndodh me kompanitë e naftës ruse në rajon. Kur sanksionet e fundit të SBA-s kundër industrisë së naftës në Rusi u shpallën muajin e kaluar, Bullgaria u gjend përpara një problemi urgjent. Një nga kompanitë e shënjestruara, Lukoil PJSC, zotronte rafinerinë më të madhe të naftës në vend. Një trashëgimi kjo e lidhjeve të ngushta me Moskën, shkruan Bloomberg. Qeveria vendosi sekuestrimin e objektit Neftohim pranë detit të Zi dhe aseteve të tjera të Lukoil. Aksionerëve u hoq çdo e drejtë dhe u emërua një menaxher për të negociuar një shitje të mundshme. Sipas medias së njohur amerikane, kjo kthesë e papritur e ngjarjeve ka çuar në goditjen më të madhe ndaj gjurmëve ekonomike të Rusisë në Ballkan prej dekadash të tëra. Veprimi i presidentit Donald Trump kundër kompanive ruse të naftës ka shkurtuar lidhjet e pushtetit të Kremlinit në një rajon ku lindja dhe perëndimi janë përpjekur për ndikim për shekuj me radhë, thot Bloomberg. Në Serbi, për shembull, qeveria po shqyrton blerjen e kompanisë së naftës dhe gazit NIS, duke marrë kontrollin nga pronari rus Gazprom. Në Bullgari, politikanët dhe analistët kanë ngritur shqetësime për vite me radhë në lidhje me pjesëmarrjen jo proporcionale të Moskës në ekonomi dhe sidomos në sektorin energjetik. Thelbi i ndikimit të Rusisë është ndërtuar mbi dominimin e energjisë përmes naftës dhe gazit, mbetje këto të kohës sovjetike që nuk u arrit të kapërceheshin për vite me radhë, shprehet kryeekonomisti Ruslan Stefanov,
Shumica e kësaj influence sipas tij tani është zhdukur dhe këto janë ngrahmat e fundit të saj e për këtë arsye po shkaktojnë kaq shumë ankth. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Lumi Vjosa ka arritur pikën kritike në Vlorë, ndërsa 10 shtëpi janë në Nuj në Novosele fitore. Ne do të shkojmë në një lidhje të drejt për drejt me Mikel Marsin. Mikel, të përshëndes, çfarë masash kanë marrë autoritetet në këto kushte dhe apo evakuohen banorët? Doris, të përshëndes, në fakt ashtu siç e thatë dhe ju, sot është dita e tretë e prurjeve të shumta të lumit Vjos dhe në orën 6:30 të ditës sotme Vjosa arriti dhe pikën më kulmore ku arriti në gati në 8 metër e 30 cm mbi nivelin e detit, por më pas niveli i ujit të Vjosës ka rënë dhe në këto momente që flasim Vjosa ka rritur në 7.9 cm dhe siç duket pas me dhe pika më kritike është këmba e hurës me arsh e cila tregon që niveli i Vjosës arrin në 8 metra. Në fakt, njësia administrative Novoselës, por edhe prefektura e Vlorës së Bashku me forcat e ushtrisë kanë marrë masa që ditën e sotme, por dhe mbrëmjen e djeshme të evakuën 11 familje në zonën e Novoselës dhe 3 familje në afërsitë të fshatit fitore. Por ajo lajmi më i mirë është edhe pse këtu është shi zona më jugore e Vjosës ka filluar të bjerë dhe nga 8 metra që ka qenë më para niveli Vjosës në përmet ka vajtur 7 metra. Pra në orët në vijim pritet që të ketë më shumë ulje të nivelit Vjosës. Por problematik kanë qenë edhe banorët të cilët kanë kërkuar ndihmë pasi disa nga orën dita apo dhe ushqimi baktive është mbytur nga dalja nga shtati e lumit Vjosë. Për më shumë le të ndjekim edhe këta banorë. Ishte rrezik të mbytej që në zore? Të mbytje dhe qa për mbytje. Duhet gjitha si stalla, si gjitha. Me bazë ushqimore. Gjën e gjallë e hoqën, po bazë ushqimore. Niveli ujë brenda në mjediset e stallë 80 deri 1 metër. Deri afër fshatit Qarr, ka marrë një farë ngritje, po tani për momentin është duke rënë. Tani me thënë drejtën, familjet ishim ata në argjinaturës, morëm masat e njoftuam një për një, edhe janë çdo lloj rreziku. Sa familje? Gati tek 9-11 familje. Janë larguar? Janë larguar, kanë vajtur me njerëz e tyre. Shtëpitë e tyre janë përmbytur? Po, shtëpitë e tyre gati janë, mund të jenë 60 ponë në ujë. Baktikën kemi larguar, po baza ushqimore komplet është e përmbytur. Shumë dëme të mbjella, toka, gjëra, mjeta, komplet janë të përmbytura. Po dje ishte më nivel më të lartë. Sot është më në rëni. Ka bërë dëme me qëti edhe me baktik, ka bërë dëme? Po ka bërë dëme ka zënë parcella. Në zonën e Novoselës gjitha, zonën aty, Ullinjshte dhe gjitha. Situata avion të jetë e rëndë në Gjirokastër dhe Sarandë, si pasojë e prurjeve të shumta u ça argjinatura e lumit Bistric dhe përmbyti disa banesa. Ne do të shkojmë live në të momente me gazetare Entiola Budo për të mësuar më shumë për situatën atje. Entiola, unë të përshëndes, të lutem na trego se sa banesa rrezikohen në çuk të Sarandës, aty ku edhe u ça argjinatura e lumit. Ju përshëndes, prej mbrëmjes djeshme në fakt rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm, banorët e zonës së Çukës, pikërisht në vendin ku ne ndodhemi, janë përmbytur duke i vënë përpara lumi i Bistricës. Në fakt, jo vetëm banorët, janë 5 shtëpi të përmbytura, por edhe bizneset, dëmet e cilave janë kolosale, sipas atyre që ne kemi mundur të mësojmë. Nga pas krahave të mi, sikurse edhe shihet, është një magazin, një ferm e cila ushtronte aktivitetin e saj prej 20 vitesh, por mbrëmjen e djeshme ajo ka shkruar drejt rënimit pasi 500 krerë bagëti janë mbytur. Vetë banorët e zonës flasin për një situatë kaotike e cila ka ardhur krejt papritur. Brenda 20 minutash na kanë treguar banorët, gjithçka e ka marrë lumi. Përveç biznesit këtu ka edhe
shtëpi të përmbytura, toka bujqësore, por edhe magazina të cilat mbajnë dhe kultivojnë bim, farogjer e të tjerë. Pra është një situatë me të vërtet shumë e rëndë këtu në Sarandë dhe në Delvin, gjithashtu ka pasur problematika, por ne do të shkojmë edhe në vendin ku ka banesa të përmbytura dhe do të përcjellim për Top Channel zërin e banorëve të përmbytur mbrëmjen e djeshme. Të falenderoj Endiola për gjithë raportimin që sapo na bëre. Do të ecim më tej sepse dalja nga shtrati e lumit Dunavec, por edhe disa përrejnve, ka shkaktuar përmbytje në banesa dhe toka në disa fshatra në Korçë. Dorela Çule na sjell një raport të përmbledhur për situatën, e kam në një lidhje të drejtë për drejtë. Dorela, të përshëndes. Uji nuk kërseu as godinën e prokurorisë. Na tregon si është situata tani dhe cilat janë zonat më problematike. Përshëndetje Doris, gjatë gjithë natës ka pasur rreshje të vazhdueshme shiu në pjesën më të madhe të qarkut të Korçës, ndërkohë nuk kanë munguar probleme si në qytete, por edhe në fshatra, përveç godinës së prokurorisë që ti e përmende, ku duket se uji ka depërtuar në Katin, në tokë ku ndodhej edhe arkiva dhe janë shkaktuar disa dëme, por sipas informacioneve që ne kemi marrë nuk është një situatë shqetësuese. Problematika janë hasur kryesisht në fshatra. Në fshatin Turan, ku ne ndodhemi banesa, një pjesë e banesave janë përmbytur, kryesisht katet e para, oboret e banesave duke shkaktuar edhe dëme në të gjitha këto banesa, po ashtu në fshatin Sovjan në bashkinë e Maliqit, por edhe në fshatra të tjerë ka patur përmbytje të banesave dhe dëmtim të gjës së gjallë, janë në fakt për shkak të çarjes në disa pika të lumit Dunavec, por edhe në pikën e bashkimit të Devollit me Dunavecin, prurjet janë shtuar dhe janë 250 hektar në ujë. Deri në momentin që ne jemi duke folur, ka pasur evakuime të banorëve nga disa fshatra gjatë natës, ndërkohë problematika ka edhe në bashkinë e Devollit, në fshatin Progër. Gjithsesi ne kemi komunikuar me banorët në disa fshatra, ndjekim intervistat e tyre. Që në orën 2 të natës, ne në orën 3 e ndiva unë. Erdhën ata të Korçës, na thanë që dini shpëtoni veten tuaj. Domethënë merrni çka keni në një send, se slafi për lekë, ne unë ku ti shtëpi 150 kokë dhej. Nuk erdhi lumi edhe komplet lagjën nga marrë. Banesa në ka hyrë brenda më shpira. Ka vënë muret e kësaj ndërtesës tuaj, zaidet e baktit. Po nuk dini dot, mos e shkoj tash, kishte ujë 1 metër ujë. Edhe ja fikse. Të ujë brenda e kisha. E nxorë, unë se lash me fshesë, me lecë. Kemi pa parë, tër magazina e mbushur, tër malli e mbushur me ujë brenda. Komplet. Mbajnë diva të mbyllura në këtë kohën në ndorë. Dhe asjeri nuk ka qarë kokën dhe vite që koj qarë betë tuja. Të tëra gjerët nuja brenda në magazin. Problemet ka nisur edhe në qarkun e Elbasanit. Raportohet të ketë dalë nga shtrati lumi Shkumbin, por për dëmet e shkaktuara nga moti i keq na nje tani gazetarja jon Bruna Kërçyku. Bruna, të përshëndes, ku ndodhesh aktualisht dhe çfarë masash janë marrë? Na tregon më tepër për situatën. Ju përshëndes, pas rreth një javë rreshje intensive shiu ka nisur problemet e para edhe në qarkun e Elbasanit. Ndodhem në fshatin Gjyrë të bashkisë së Librazhdit, ku mëngjesin e sotëm për shkak të prurjeve të shumta të lumit Shkumbin është shembur një këmbë e urës që lidh fshatin Gjyrë me pjesën tjetër të bashkisë së Librazhdit me aksin nacional Elbasan Librazh, duke izoluar në këtë mënyrë rreth 1700 banor të këtij fshati. Kanë marrë masa ndërkohë specialistët e emergjencave të bashkisë së Librazhdit, duke e bllokuar të paktën për kalimin e mjeteve urën që lidh fshatin Gjyrë. Rekomandohen banorët të mos kalojnë sipër kësaj ure pasi përbën rrezik. Megjithatë, lëvizjet në këmbë vazhdojnë në urën e fshatit të Gjyrë pasi nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër banorë, ndërkohë që fëmijët e shkollave kanë mbetur pa shkollë gjatë ditës së sotme. Nga ana tjetër, një tjetër problematik raportohet në Bashkinë e Gramshit. Ura që lidh 3 njësi administrative, quajtur ura e Shmërizës, është dëmtuar gjithashtu në mënyrë le të themi të konsiderueshme dhe përbën rrezik për kalimin e mjeteve. Në rast të dëmtimit të mëtejshëm të saj në orët në vijim nga prurjet e lumit Devoll, mund të kemi gjithashtu izolimin i disa mirave banor edhe në Bashkinë e Gramshit. Të falenderoj Bruna për raportin të live për edicionin ton të mesditës. Sa kaq si pasojë rreshjeve të dendura të shiut, ka 21 fshatra në fshatin Ferras në Fier që janë përmbytur nga ujërat e Vjosës.
Prurjet e larta të lumit Vjoz gjatë natës kanë shtuar prezencën e ujit në 21 banesa në fshatin Ferras të Bashkisë Fier. Banorët flasin për dëme të pariparueshme në bujqësi e Blegtori. 6 dylym i kam hasull poshtun, i ka përmbytur ujt. Edhe 2 dylym jonç, edhe ullinjtë këtu janë të përmbytura. Po, në shtëpis më ka rryer. Mua më ka ardhur ujë deri në brez, shtëpi brenda, edhe u friksuam këtë radhë prap. Jeni të friksuar apo? Të friksuar sa neve e dim këtu se si jemi gjithë natën pa gjumë. Kisha të tëra, po thuaj si këndot njeriu nga shtëpia, pa siguruar mirë që të më vinte deri këtu, po njerë nuk kisha ku të veja me do dilja. Po gjendja deri në këto momente që po flasim është alarmante, por jo në pikat kritike të përmbytjes. Ka prezent ujt për rreth familjeve që janë në buzën e lumit, por në përbanesa tani për tani nuk ka rrezik të madh për përmbytje të familjeve. To 22 banesa janë jashtë argjinaturës, ndërsa fshati është brenda argjinaturës. Jemi të friksuar se kemi male, kemi një 2 dylym sakteja përmbytur. Lumi Vjoz nuk ka dal nga shtrati prej vitesh, por frika mbetet e madhe për këta banor që thonë se janë tërësisht të papërgatitur përballë kësaj situate. Në këtë situatë problematike dhe të rrezikshme për shumë banor anë mban vendit, interesi për parashikimin e motit është i madh. Ndaj dhe ne do të shkojmë live pranë shërbimit meteorologjik ushtarak, atje ku na pret zonja Besa Shërëllari për parashikimin e motit. Zonja Besa, unë ju përshëndes. Jemi të gjithë sy e vesh për të ditur se çfarë na pret në ditët në vijim dhe kur do të ndalen rreshtit e shiut. Përshëndetje nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Masat ajrore të pashëndrueshme që kanë përfshirë vendin tonë me kalime të sistemeve frontale të njëpasnjëshme gjatë gjithë këtyre ditëve, kanë bërë që rreshtet në territorin e Republikës së Shqipërisë të jenë me intensitet tepër të lartë. Intensitetin më të lartë të rreshtet e kanë pasur kryesisht në jug të vendit, që për 4 ditë në qytetin e Korçës janë regjistruar 384 mm, në Sarand 300 mm dhe në Gjirokastër 212 mm, do të thënë që janë rreshje me intensitet tepër të lartë, të cilat mund të themi pa frikë që janë rreshjet e një muaji të regjistruara vetëm në 4 ditë. Por duket se situata meteorologjike nuk na favorizon, pasi masat ajrore po të paqëndrueshme do të vazhdojnë të na shoqërojnë edhe gjatë fundjavës, ku moti parashikohet me vranësira dhe rreshje shiu. Rreshjet pritet të jenë prezente në pjesën më të madhe të territorit me intensitet mesatar, por lokalisht. Kryesisht në jug perëndim të vendit pritet që rreshjet të jenë me intensitet deri të lartë, kryesisht ditën e shtunë, ndërsa ditën e diel rreshjet priten me intensitet mesatar në të gjithë territorin, por ditën e shtunë ne kemi dhe rikthimin e rreshjeve të borës, të cilat pritet që të na zbresin deri në kuotën 600-700 metra në verilindje, ndërsa në jug lindje rreshjet e borës të jenë në lartësinë mbi 1000 metra. Presim një përmirësim të përkohshëm të kushteve meteorologjike ditën e hënë, ku presim ndërprerje të rreshjeve të shiut në pothuajse të gjithë territorin, por në orët e vona të ditës së hënë dhe deri në mesin e javës që ne presim përpara, pritet që përsëri depërtimi i masave ajrore të paqëndrueshme të na sjellë mot me vranësira dhe rreshje shiu, që përsëri rreshje do jenë me intensitet mesatar dhe përsëri jugu i vendit, kryesisht jug perëndimi, pritet i ketë rreshjet me intensitet deri të lartë. Për sa i përket fushës termike, ne presim një rënje të temperaturave, e cila është kryesisht ditën e hënë, që temperaturat në vlerat minimale të na shkojnë deri në -2 gradë Celsius në zonat e ulta, ndërsa në mesditë deri në 15-16 gradë Celsius. Qartë, zonja Shërëllari, unë ju falenderoj që na informuat se çfarë do ndodhi me motin në ditët në vijim. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka deklaruar se do të takohet së shpejti me homologun Donald Trump dhe ka lënë të kuptohet se është i hapur edhe për vendime të vështira, që do të thotë heqja dorë nga disa territore, ndërkohë që amerikanët japin garanci atij se nëse pranon planin e paqes, atëherë Ukraina do trajtohet si vend antar i NATO-s. Volodymyr Zelensky u shpreh gatshëm për atë që e quajti punë të ndershme me SBA-n pasi mori në dorë draftin e planit të paqes që synon fundin e konfliktit të vendit të tij me Rusin. Sipas disa mediave amerikane, plani parashikon që Kievi të heqë dorë nga zona e Donbasit në lindje të Ukrainës, të zvogëlojë përmasat e ushtrisë së tij dhe të marrë angazhim se nuk do të antarësohet në NATO. Nuk është e qartë se sa e përfshirë ka qenë Ukraina në hartimin e planit, por sekretaria për shtyp në shtëpinë e bardhë Caroline Leavitt
Tha se Shtetet e Bashkuara janë angazhuar në mënyrë të barabartë me të dyja palët. Sipas një drafti të planit të publikuar të plot nga Financial Times dhe Axios, ushtria ukrainase do të kufizohet në 600.000 vet personel. Në Poloni do të vendosen avion luftarak europian për të mbrojtur Ukrainën në rast sulmesh të reja. Në tokën ukrainase nuk do të shkelin ushtarë të NATO-s, por sipas planit Kievi do t'i ofrohen garanci të forta sigurie. Kështu çdo sulm i armatosur i rëndësishëm, i qëllimshëm dhe i vazhdueshëm nga Rusia do të konsiderohet si një mësymje që kërcënon paqen dhe sigurinë e komunitetit transatlantik dhe do të shkaktojë një përgjigje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët, përfshirë këtu dhe përgjigjen ushtarake. Rusia, Ukraina dhe Europa sa kaq do të nënshkruajnë një pakt mos agresioni. Brenda 100 ditësh nga marrëveshja në Ukrainë do të mbahen zgjedhjet. Plani parashikon gjithashtu që Rusia të riintegrohet në ekonominë globale përmes heqjes së sanksioneve dhe ftesës për t'u bashkuar sërish G7-s, duke e kthyer atë në G8. Livit pohoi se i dërguari posaçëm amerikan Steve Witkoff dhe sekretari i shtetit Marco Rubio kanë punuar në heshtje për rreth 1 muaj mbi këtë propozim dhe janë angazhuar me të dyja palët në mënyrë që të kuptonin më mirë se çfarë do të ishin të gatshme këto vende të ofronin për garantimin e një paqeje afatgjatë. Është një plan i mirë si për Rusinë ashtu edhe për Ukrainën. Ne besojmë se duhet të jetë i pranueshëm për të dy palët dhe po punojmë shumë për ta finalizuar. Një zyrtar i lartë amerikan që foli në kushte anonimiteti për CBS News u shpreh se plani u hartua menjëherë pas diskutimeve me njërin prej antarëve më të lartë të administratës ukrainase, Rustem Umerov, i cili ra dakord me pjesën më të madhe të propozimit dhe pas disa modifikimeve ja paraqitja të presidentit Zelenski. Ka nisur në këto momente konferenca për shtyp mes kryeministit Rama dhe komisioneres Marta Kos, të cilën do të keni mundësi ta ndiqni live në transmetimet e Top News dhe një përmbledhje të detajuar në edicionet e radhës në Top Channel. Bashkë do të ndahemi këtu, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj. Mirupafshim.